Ditët në vijim do të sjellin lajme të mira sa i përket procesit të anëtarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Europian. Kështu lajmëroi kryeministri Edi Rama në podcastin e tij Flasim, teksa hodhi akuza se opozita ka baltosur punën e qeverisë. Lidhet me gënjeshtrën e madhe se ato janë bllokuar, ato janë ndaluar, ato janë penguar për arsyet e mosarsyes së të gjithë atyre që synojnë ta pengojnë Shqipërinë për në fakt të luftuar qeverinë. E vërteta e thjeshtë është se kjo punë e madhe e Shqipërisë vazhdon për ditë e për ditë e për ditë dhe së shpejti përsëri, siç kemi pasur në procesin e hapjes kapitujve, do të kemi lajme shumë të mira për të gjithë. Ashtu siç u parashikua, akciza e naftës u ul me 20%, masë kjo, sipas Ramës, që do të qëndrojë deri në stabilizimin e situatës. Nuk jemi shkaktarë të tyre dhe nuk kemi as fuqinë që t'i ndalojmë, përveç se kemi detyrimin që t'i trajtojmë në funksion të amortizimit të goditjes së menjëhershme mbi konsumatorët, pa cënuar nga ana tjetër stabilitetin e financave publike në një kohë kur pasiguria në tregjet ndërkombëtare mbetet e lartë dhe po aq edhe dinamike. Masa do të mbetet në fuqi deri në stabilizimin e plotë të situatës ndërkombëtare. Në podcastin e tij, Rama u shpreh se sipas projeksioneve, gjatë kësaj periudhe pritet të mblidhen 1 miliard euro të ardhura shtesë në buxhetin e shtetit. Kjo, sipas tij, nuk vijnë nga taksat, por nga rritja e ekonomisë dhe rritja e administrimit tatimor dhe doganor.